Turistët polak po shënojnë numrin më të lartë të shtetasve të huaj të cilët vizitojnë Gjirokastrën. Specialisti Adriana Nano bën me dije se fundjava shënon numrin më të lartë të vizitorve, por krahasuar me vitet e mëparshme, ajo që bie në sy është numri i reduktuar i turistëve nga Gjermania apo Italia, ku këta të fundit gjatë çdo sezoni renditeshin në krye të listës së vizitorëve të huaj. Këtë vit kemi sigurisht sezon turistik, jo i mirë krahasueshëm sigurisht me 2019-ën dhe as me 2020-ën, sepse jemi larg shifrave të 2019-ës dhe jemi në shifra më mirë me 2020-ën, por sapo kanë startuar me hapjen e në shumë vendeve të cilat hoqën karantinën, ka startuar por jo në grupe, kemi individ, familjar, grupe dyshe, por grupet e mëdha që më për herët kanë qenë shumë të shumë në numër ende nuk kanë startuar. Mendojmë që fundjavat duke filluar nga maji dhe prilli ishin më të shumtë në numër sepse zbriste edhe turizmi vendas. Por duke qenë se me hapjen e sezonit shumica e turistëve vendas vizitojnë edhe Bregdetin sepse temperaturat në qytetin ton sigurisht janë të larta. Tani kemi diku 200-300 tu përfshin gjitha kategoritë sepse kemi çmime të reduktuara dhe ne vizitor quajmë të fëmijët, ata që janë në moshën 12 vjeç, të cilët pajisen me një bilet falas. 200, 300, 250 varion. Ka ditë që janë të mira, po fundjava kanë qenë më të mira, kuptohet me turist vendas gjatë sezonit të maj-prill. Kështjella e Gjiron ngelet destinacioni më i vizituar në Gjirokastër. In Albanian Gjirokastra, yes, is the first time. Where are you from? I'm from Romania. Oh, really? Është hera e parë që vi këtu. Kam ardhur për para 10 minutash. Jam nga Rumania dhe kisha parë Shqipërinë në Google. Miqtë e mi që e kanë vizituar, më thanë që nëse vinë në Shqipëri, duhet të vizitoj pa tjetër Gjirokastrën. Ne jemi 4 shokë dhe po qëndrojmë në Ksamil. Është dita e 4 që jemi në këtë vend dhe po kënaqemi vërtet shumë. Gjirokastra është mbreslënse. With a group from Poland. Është hera e parë që vi këtu. Jam me një grup nga Polonia. Kisha dëgjuar për Gjirokastrën sepse kam qenë edhe më parë në Shqipëri. Isha në Sarand, kam vizituar edhe Butrintin. Kalaja e Gjirokastrës është shumë e bukur, edhe grupi që jam unë e pëlqen shumë. Në krahasim me vitin e kaluar, turizmi duket se po shënon një dritë jeshile për vendin tonë. Gjirokastra duket se edhe këtë vit do të jetë destinacioni i preferuar i të huajve.